Profesor Fuga, si të duket, të paktën grupi i parë i pyetjeve dhe mbi gjitha i përgjigjeve, i qasjeve të qytetarve shqiptar, mund të anisim që nga raporti që ne kemi me zbatimin e ligjit, tek pyetja e parë dhe kategoria, kategoritë që ju kemi vendosur qytetarve për balë, paka shumë përqindje dhe tyre të përgjigjeve, çfarë ata konsiderojnë të pajustifikueshme dhe mbi të gjitha, sa është masa e atyre që i konsiderojnë të pajustifikueshme këto veprime, që në fakt janë një nga problematikat më kryesore me të cilat ne hasemi, për cilat ankohemi dhe si e kategorizojmë dhe njerë veten pa u bazuar në shifra. Ju faleminderit për pyetjen. Gjithsesi, ato shifra janë shumë të pasura edhe shumë të ndërlikuara dhe tregojnë tendenca të cilat janë shumë interesante, por desha të them që për ti analizuar do të duhet një kohë gjatë dhe unë bëj kujdes që t'i lë fjalën edhe të ndaj hapësirën këtu të ligjërimit me kolegët dhe miqtë e tjerë. Nëse më lejon, them dy gjëra vetëm të përgjithshme në fillim dhe pastaj... Pa tjetër, në base një perceptim... E para një herë, unë kam qenë shumë i befasuar kur kam marrë vesh që ju bëni të emision, sepse më ka pëlqyer shumë, është e rrallë që në mediat audiovizive shqiptare ka tilla emisione ku bashkohet një lloj prirje dhe dëshire për të njohur opinionin publik se si lëviz, për të njohur vlerat, zakonet, sjelljet modelore të popullsisë shqiptare, që në një farë mënyrë jepen disa prirje, siç i shohim, të cilat në sociologji gjithsesi konsiderohen pjesë e një kërkimi shkencor, siç tha kolegu im Ceka, dhe televizioni e hap rrugën ndaj, sepse përgjithsisht edhe në teori, po edhe në praktik thuhet që media dhe shkenca nuk mund të puqen dot, është shumë vështirë. Dhe vërtet është shumë vështirë, po ja që është e mundur dhe vërtet... Fela, nuk është e thjeshtë, por nuk është e pamundur. Nuk është e pamundur. Edhe është një ushtrim që ne e bëjmë prej vitesh. Mund të gjenden këndë, sigurisht nuk pranon dot një shkencë të rënduar me koncepte. Po ja që mundet të vi, aq më shumë pastaj kur shikon një panel me njerëz të cilët janë të specializuar. Kjo është vlerësimi i përgjithshëm.